Ky është Sinan Alia, i personi më i përfolur i ditëve të fundit në Kosovë. Por nga emri nuk njihet mirë, por realizimi një vepër këto ditë kanë gjallur jo pak reagime. Ai është autori shtatorës së Skënderbeut të poruruar në Prizrenën deri të 28 nëntorit. Por Alia i ka një përgjigje, thot se vepra ti nuk bazohet në skulpturën e Odise Pascal, por në imaginatën e ti. Unë kopjën e kom pas Odise Pascalit, në studio aty, mirë po në kumëtesh të bajnë një emi tim, pas tjek një kurfar para farsije me Odise Pascalit. Pascalit është Pascal, unë kam emër tjetër, janë i pa që okon tjetër, ka autor të huj që kam po gravura, pikture, për Skënderbeun, mirë po se e kon të qëllunë të realizunë në ata se mund tjetë kësë Skënderbeu i vërtet, këta nuk e di halo kërkush. Reagimet nuk përfunduan vetëm me këtë shtatore. Në të njëjtin qytet dhe në të njëjtën ditë u porurua dhe shtatorja e Demjasharit, punuan nga një amator nga Gjakova, por që nuk gjante fare me komandantin legjendar. Në komunën e Prizrenit, thonë se shtatorja Skënderbeut ishte investimi organizatës Troje të Arbërit dhe përgjegjësia e tyre ishte vetëm vendosja e lokacionit dhe bazamentit, ndërsa ajo e Demjasharit ka qenë investim krejtësisht privat. Nuk mundet as drejtuar administratës, as kryetari komunës me vendu së ashtu shkele shkot, a zonë nëse një grupë qytetarve, shqyqata, ka reagime dhe ta shduna me hek shtaturë nëse jo. Këtë e diskutojmë mirë, po nuk e besoj që na duhet me mundërmarë hapat shpet, kështu në bas një reagimi qytetarë. Por skulptori Gëzim Muriqi ka mjaft kritika ndaj tyre. Janë shumë të ndihshme për vetë faktin se kemi të bëjmë vepra publike, dhe të është diçka krejtësisht tjetër për mu punu, le të themi, në hapsinat e mbylluna apo në ato atelje tona, mirë po në momentin kur dela janë në një vend publik, atëra ajo skulptur realisht thuja se nuk është e jo që fillojnë edhe komentimet e tjera. Alberta Ashani, Top Channel, Prizren.